Përshëndetje miqë dhe mirëserdhët sërish në kanalin tim. Si gjithmonë, duat që t'ju falenderoj për mbështetjen që më jepni gjithmonë dhe kënaqësinë që më dhuroni kur lexoj mesazhet dhe komentet tuaja pozitive. Kësaj here kam vendosur që të gatuaj një recetë shumë të thjeshtë, shumë të shijshme. Është një lloj byreku me qumësh që është edhe i preferuar im. Nëse për të parin thash byreku i dembeleve, ky është akoma më i thjeshtë për të gatuar, edhe për më tepër dembele se sa ato të parat. Bëj shaka, le ta ndjekim recetën. Për përgatitjen e kësaj recete, na duhet një pako me petë të thata, na duhet 2 kokra vez, 1 litër qumësh, 3 lugë me gjalp, një plur përpjekje ose baking powder, edhe një gotë me ujë të gazuar. Gjëja e parë që do bëjmë është do marrim vezët, do t'i hedhim në një tas më të madh. E mendimin në një teli kuzhinë, do fillojmë që t'i raj. Nëse ju kam thënë për edhe nëse e keni ndjekur për byrekun që kam përgatitur më herët, që është byreku i dembeleve. Ky është akoma për më tepër dembeles, sepse ju merr shumë pak kohë. Nuk ka asë shumë shpenzime, edhe për më tepër bët shumë, por shumë kolaj. Kesh do rajmë pak vezët, do edhim pak krip, madje kjo është zgjidhja ideale, kur nuk keni kohë, mund ta merrni me vete kudo si gatim. Është më mirë se sa të ushqeni dhe të blini gjëra rrugëve. Hedhim qumësht dhe vazhdojmë me trazojmë. Në fakt, më duhet që ta kaloj në një enë më të madhe, pasi duhet edhe për bërësit e tjerë. Mora një tenxhere. Si që shikoni, veza është bashkuar komplet me qumshin. Tashmë do edhim plurin për pjekje. Duke të razuar sigurisht. Do t'i shtojmë sërish pa krip. Do t'i shtojmë ujin me gaz. Uji me gaz i shtohet në mënyrë që mund t'i hidhni edhe ujë normal nëse nuk keni ujë me gaz, po kjo e bën petën më të shkrifët edhe më të butë. E tashmë ka ngelur për t'u hedhur edhe gjalpi. Në gjalpin e kam shkrir pak. Dhe ja ku e kemi gati të gjithë masën. Marim tavën ku do gatuem. Edhe petët, unë si kam hapur akoma në fakt. Kush ka mundësi e mira është që t'i gatuaj vetë sigurisht. Po, ne ishi jemi në punë, jemi vajzat të reja dhe nuk kemi shumë kohë. I blem të gatshme. Vendimin në furçës do përhapim pak gjelbë që në kam betur. E përhapim në të gjithë tavën. Kur bëra byrekun e parë që ishnin në zonjat edhe thoshin është tamam për dembele. Po dembele tas nuk bëjnë asnjë gjë. Këtë do ta quaj byreku për përtace. Bësh shaka se është e njëjta gjë. Thjesht e kam vënë me nota humori për shaka. Tashmë me ndihmën e garushtës do fillojmë. Fillimisht do hedhim pak nga masa. Edhe do fillojmë me vendosjen e petëve. Petët mund t'i thyeni, t'i bëni në copa të vogla, mund t'i vini të mëdha, po më mirë kur i thyeni.
Dedim një shtres pet, dedim sërish nga masa. Duhet që petët t'jenë të njomura mirë. Vazhdoni sërish të bëni të njëjtën gjë. Do edhim sërish nga masa. Petët kanë filluar të zbuten. Fakt, kush dëshiroj mund të bëjë edhe ndryshe, duke marrë, duke i bërë petët në copa të vogla dhe t'i jetë në të nxere, t'i njëmë të gjitha atje, më pas t'i kaloj në tavë, po më preferoj që t'a bëj në këtë lloj mënyre. Më duket sikur vendosen më me rend petët. Gjithmonë kemi parasysh që furën e ndezim pak minuta para prakisht. E kemi thënë që nuk do lëmë asnjë gjë të na ikë dëm nga shpirti kurzimtar i një korçare. Petët janë zbutur ndërkohë. E tashmë do të jedhim të gjithë masën që na ka mbetur. Pasi kemi hedhur pjesën e fundit, e kontrollojmë nëse është zbutur peta. Ne do ta lëmë në këtë mënyrë për 10 minuta para se ta fusim të pishet në temperaturë prej 200 gradë për rreth 30-35 minuta. Ja, dhe byreku ne kemi gati, është pjekur fiks si që duhet, madje arovat ja u thoja me erët, po ja u them tani, duhet ta keni kujdes, pasi duke qënë se është me petë të thata, edhe petët janë gjysëm të pjekurë, nuk do shumë që të piqet, edhe keni kujdes që mos ta digjni. Nëse merë këtë ngjyrë, është fiks ashtu si që duhet. Tashmë është gati për ta prerë dhe për ta servirur, e pse jo edhe për ta shijuar.
Ja, dhe byrekun e kemi gati, është pjekur ashtu si që duhet nga të dyja anët. Unë e provova, sepse nuk mundem t'i rezistoj. Është i mrekullueshëm. Në fakt, ka dashur pak fare kripë më tepër, por që s'ka rëndësi. Na bëhet mirë, së bashku do të shihemi në recetën e radhës. Mos harroni të klikoni subscribe. Ju përshëndes.